Kori Lira, i vlerësuar me titullin Deri Kombit, ka dhuruar një mbrëmje të veçantë muzikore në ambientet e Muzeut të Arsimit në Korçë. Repertori përzgjedhur me këngët më të bukura ka krijuar një atmosferë të ngrohtë dhe emocionale për të pranishmit. Jo rastësisht është zgjedhur Muzeu i Arsimit për këtë koncert, pasi shumë prej personaliteteve që kanë shkruar këngët që u interpretuan nga Kori Lira kanë nisur arsimimin e tyre pikërisht pranë mësonjtore së parë shqipe. Koncerti ka tërhequr vëmendjen e shumë qytetarëve, por edhe vizitorëve të huaj, të cilët kanë vlerësuar nivelin artistik dhe interpretimin e korit. Aktiviteti u mirëprit si një tjetër promovim i vlerave kulturore dhe traditës muzikore të qytetit.